Takimi i kryepeshkopit Janullatos në Burg me kriminalin Fredi Beleri pas fajtjes së ambasadores së zëvendës ministrit të jashtëm të Greqisë, pas kërcënimeve të kryeministrit Mitsotakis dhe qarqeve Vorio e Pirjote dhe dy ditë pas protestës greke në Himar, vërteton se Janullatos nuk merret vetëm me punët e fesë, por edhe të politikës e nacionalizmave shoviniste greke. Por disa dokumente të qendrës kombëtare të biznesit faktojnë se irësia e tij Janullatos, që lutet dhe punon për të sjellë shpërndarje shqiptarëve dritën e njerëzimit, merret edhe me biznes të energjisë elektrike në Shqipëri. Në emrin e Kishës Autoqefale Shqiptare dhe në logon e Fondacionit Kryepiskopi Anastas, Janullatos ka marrë koncensionet për ndërtimin e 7 heceve në zonën Librazhë Pogradec, duke u regjistruar në tatime si përfaqësues i tyre me afat për 35 vite. Nga këto, 3 hece quhen Rapun 3, Rapun 3A, Rapun 4. Të ndërtuar mbi lumin e përroj në Rapun në Librazhë me emrin e kompanisë CNS Energy, që është 100% në pronësi të Fondacionit Kryepeshkopi Anastas me person tatimor të autorizuar Kryepeshkopin Anastas Janullatos me vlerë investimi 25 milion euro që Janullatos nuk deklaron ku i ka gjetur. Për të fshehur gjurmët e koncesionit, Janullatos krijoi fillimisht firmën Eko Vepra SHPK, ku regjistroi 98% aksionet të tre heceve dhe firmën CNS Construction SHPK me 2%, por të dyja në pronësi të kompanisë energjia ekologjike SHPK të krijuar më 13 tetor 2011. Koncesion tjetër Janullatos ka 3 hecet, lëngë 1, lëngë 2 e lëngë 3 në Mokor Pogradec, të cilët janë ndërtuar brenda kanionit të lëngës që është zonë mbrojtur, por ka edhe një hec në Proptisht Pogradec me firmën Hydropower Electric, ku është ortak me 34.66%. Më 21 tetor 2015, OSHE ka bërë akt marrëveshje me firmën koncesionare CNS Energy për ndërtimin e rrjetit të furnizimit me energji elektrike nga 3 hecet Rapun 3, Rapun 3A e Rapun 4 të Janullatosit, ndërsa në datën 28 maj 2016 OSHE ka miratuar futjen e energjisë në rrjetin e transmetimit, madje nga shitja ka përfituar 5 milion dollar rimbursim të VSHE-s. Administratori i 7 heceve të Janullatos është zëvendësi dhe sekseri i tij Ahtar Haralamb Gjoka, i cili drejton dhe sektorin e propagandës greke në Kishën Ortodokse Autoqefale Shqiptare. Fakt, më 25 nëntor 2014, hecet e Janullatosit në Librazhë u bekuan me prerje shiriti nga Babloku dhe Taulant Balla, ndërkohë që në nëntor 2009, me rastin e 80 vjetorit të lindjes së Janullatosit, presidenti Bamir Topi dha dekoratën kalorës i urdhrit të Skënderbeut, më 22 vjetor 2017, Ilir Meta i dha shtetësinë shqiptare, ndërsa më një shkurt 2019, presidenti grek Prokopis Pavlopoulos e dekoroi me medaljen për merita të shquara në përhapjen dhe mbrojtjen e helenizmit, ndërsa në çdo fest ortodokse Berisha, Meta e Rama shkojnë ulën në gjunje i puthin dorën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.